Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani Apo TV News, unë jam Kassandra Pali, jemi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. 7 mjekët dhe stafi onkologjikut që janë në hetim për skandalin e abuzimit në këtë spital, kanë dalë sot përpara gjykatës për njohjen me masat e sigurisë të caktuara më herët për ta. Por çfarë kanë deklaruar ata për media, do lidhem tani me kolegun Ermal Via. Ermal, përshëndes, çfarë kanë deklaruar mjekët nën hetim për mediat? Kassandra, seanca ka nisur prej orës 10, ku mjekët ndaj të cilëve dy prej tyre është caktuar masa e arresti shtëpiak dhe për 5 të tjerë masa e detyrimit për të paraqitur në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria sa i takon shpërdorimit të detyrës në lidhje me atë që prokuroria ka dyshime se pikërisht ta persona duke shpërduruar detyrën orientonin pacientë që kishin probleme që nga qendra spitalore onkologjike i drejtonin drejt një klinike private. Në momentet e hyrjes në ambientet e gjykatës, një prej mjekëve ka deklaruar, bëhet fjalë në fakt për zonjën Pere, e cila fillimisht ndaj të cilës është caktuar masa e detyrimit për të paraqitur, në momentin që ka hyrë në ambientet e gjykatës, ka pretenduar se nuk ka kryer asnjë shkelje dhe ka zbatuar vetëm detyrën, por ajo në fakt kërkoi më shumë nga gazetarët që t'jenë të kujdesshëm që të mos publikonin fotot e saj, fotot e cilat sipas saj ishin shtrembëruar. Por për më tepër në fakt ju ftoj të ndiqni edhe intervistën e zonjës Pere të dhënë para se ajo të mbrinte në ambientet e gjykatës ku do të njihet me masën e detyrimit për të paraqitur. Unë jam doktor Shalketa Pere dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojnë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Unë do prononcohem brapa, sot kam ardhur të mbroj veten time, jam komplet e pafajshme, do prononcohem brapa në për media dhe do sqarohet gjithçka. Ju lutem mediave, ju bëj... Ju punoni në klinikë private, krahas klinikës fitorore? Një klinikë private unë nuk punoj. Unë kam 10 vite, kam prit një minutë, më një minutë, një nga një. Një minutë mi, po sepse më keni mërzitur ju gazetarë, se më keni shtrembëruar fotot, më keni, edhe më nxirni të gjitha, mos e shkurtoni probleme. Po më interesojnë dhe ato fotot me sytë kështu, me sytë ashtu. Jo, po duhet të ruhet etika, pra të punë keni mbaruar. Në Shqipëri mungon etika, po e ruaj deri në fund etikën, sidomos me pacientin neoplazik, sepse kam dhe pacient me kancer në familje. Dhe di çdo gjë, çdo thot një pacient me kancer në familje. Çfarë ndryshime duhet bëhen? Çfarë ndryshime duhet bëhen? Ku duhet ndryshojë? Duhet të ndryshojë struktura e spitalit, duhet të ndryshojnë pajisjet, duhet të ndryshojë gjithë dhe jam shumë e lumtur, një minutë. Po prit të mbaroj. Jam shumë e lumtur me prokurorin, që prokurori e ka quajtur rrugëtimi. Edhe duhet që çdo njeri në qelizë ta di rrugëtimin e pacientit neoplazik deri në fund. Në spitalin ton nuk ka shkelje. Mund të ketë dikush që mund t'i drejtojnë në spitalet private, sepse gjithë personat që merren, që janë të punësuar, mund të jenë të varur nga ekonomia, më the të thash, por duhet të sqarohen mirë gjërat se kush i ka drejtuar pacientin në privat. Kush i ka drejtuar? Cila është marrëdhënia juaj? Kush dhe ku drejtohen për në privat? A keni bërë ndonjë denoncë? Unë nuk jam shteti, moj zot. A e keni denoncuar si fenomen time? Unë përfaqësoj veten time dhe në momentin kur unë kam mbledhur dosjen, një minutë se e di unë që i di gjithë aty. Një minutë. Unë kur kam mbledhur dosjen time për të konkuruar për të drejtuar atë institucion, dosja ime ka përfunduar në plera. Zonja Pere, sot jeni shkarkuar nga detyra. Pacientët e privati, cili mjek? Kush është shkarkuar nga detyra? Unë nuk kam. Një vendim të. Jo, nuk jam e shkarkuar. Ju do vazhdoni të shkoni në ambulancë. Por malë, ndoqëm këtë prononcim të mjekes Alketa Pere, një deklaratë skandaloze në fakt sa vetë në gjarja. Po, mjeku Edmond Gashi ka deklaruar diçka për gazetarët?
Më njërë në fakt pas përfundimit të deklaratës e Alkeda Perës, e cilë është paraqitur në ambjente të gjukatës, kam britur edhe mjeku Edmond Gashi, kur kryu fundit do të hetohet deri më tani në fakt me masën e arestit shtëpjak. Edhe ai, por Gashi ndryshe nga zonja Pere, ka preferuar që të flasë shkurtimisht për gazetarët, e kësta shprehur se ai ka kryer vetëm detyrën dhe nuk ka bërë asnjë shkelje. Por sërish për më tepër, Kasandra, juftoj të ndiqni intervistën e shkurtër të dhënë prej tij në ambjente të jashtme të gjykatës. Por, Mal, si kundër e the dhe ti vetëm ka deklaruar, a i ka deklaruar që ka bërë vetëm detyrën e ti, një prononcim shumë i shkurtër i mjekut Edmond Gashi, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar, Mal? Jemi ende në pritje, Kasandra, për caktimin e masave të sigurisë, apo për më tepër për vazhdimin e masave të sigurisë, në rast se gjykata do të vijojë që të lërë në fuqi masat e dhëna në mungesë për 7 mjekët, 5 për tyre masën e detyrimit për të paraqitur dhe për 2 të tjerë masën e arestit shtëpiak, ku kërkesa është pranuar fillimisht nga ana e gjykatës me kërkesë të prokurorit të Tiranës, të ka qenë gjykata e Tiranës që ka pranuar në mungesë masat e sigurisë, dhe ditën e sotme po vlerësojnë këto masa sigurie që kanë nisur prej orës 10 dhe për më shumë se 2 orë gjykata është ende duke dëgjuar nga njëra anë avokatët mbrojtës të mjekëve dhe nga ana tjetër edhe prokurorin Bledar Valikaj, që ka kërkuar masat e sigurisë, detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie për akuzat e shpërdorimit të detyrës për mjekët të cilët u zbuluan lidhje me skandalin ku orientonin pacientë ndryshëm që i drejtoheshin fillimisht Spitalit Shtetëror të Onkologjikut për të kryer vizita dhe ndërhyrje, por më pas drejtoheshin në klinika private ku në kundërshtim me ligjin ju merreshin, po themi, shumë aparashi varionin deri në 3000 euro. Falenderoj Ermal për gjithë raportimin e drejtë për drejtë. Do vijojmë të mbetemi pute kjo ngjarje pasi ky skandal me abuzimet në Spitalin Onkologjik i ka indignuar rënd qytetarët, ndërsa ka ndarë histori të tyre personale nga ky spital në protestën përpara Ministrisë së Shëndetësisë, ata kanë kërkuar dënimin maksimal për këto mjek të përfshirë në këtë skenë. Skandali në Spitalin Onkologjik mblodhi në protest përpara Ministrisë së Shëndetësisë qytetarët e Tiranës pas ditën e së mërkurës. Rasti abuziv ka ndikuar në mbar opinionin publik, ku hetime zbuluan se mjekët bënin pazare me pacientë që luftojnë me vdekjen. Qytetarët kërkuan dënim maksimal për mjekët e përfshirë në këtë skemë abuzimi. Duhet të ishim dhe më shumë njerëz, po që prap, kjo është një protest, një mesazh për gjithë qytetarët që të reagojmë. Marrin dënime maksimale që mos përsëritet më. Ne na është bërë normale dhe kemi relativizuar çdo gjë me një detyrim paraqitje, me një arrest shtëpie. Pse mos i bashkohet, duhet të jetë gjithë Shqipëria këtu bilës. Kena rrobë të smona, kena kështu gjithmonë kjo punë kanë ardhur me doktorët. Pasu na jetëm gjithë kështu të pse edhe më keq. Turp, ma turp skam, ma skandal. Disa protestues ndan historitë e tyre personale me mjekun Edmond Gashi, që sipas hetimeve pacientëve me kancer, nuk ju jepë shërbimi, por drejtoheshin në klinikën e tij private. Para 4 muajsh, u kam humbur motra. Dhe pikërisht nga këto mjek që sot dhe del emri në për televizione, parati kemi paguar privat, por analizat dhe biopsia lexohesh në shtet, ku spitali klinikës i doktorit Mondit i bën të gjëja ato operacionet në orën 9 të darkës të pacientëve, sepse ky rinte gjithë ditën gjëja në spitalin shtetëror. Dhe atje, në orë 9 të darkës, a mund të bëheshe një operacion i vështirë, të hiqeshe një masë tumorale, që duhet pastroheshe në çdo qelizë, dhe doktorit i jepte 15 garanci. Por motra ime i tha, doktor, nëse unë nuk kam më jetë, të lutem, mos më sakatoni, më li ta jetoj këtë jetë, sa më kam betu ta jetoj e sakë. Kam mesë 25 vjeqe, që kurohet me këtë smunje. Mja kanë dhënë rrugat e botës në për Itali, ka 7 muaj. A më një thua shfëmiz vdish për një sistem sërumi që thot që kanë filon farmaci e mere. Unë e Mond Gashin e njofë personalisht. Nuk do të besojsh akur që ajo e bë këtë punë, por ja ke boni. Mesazhet e tyre për drejtësi, protestuesi përquan edhe me anë të pankartave të shumta që mbani në duar. Edhe në parlament sot ka një interpelancë me ministren e shëndetësisë Albana Kuçiu, Fiona Gjafaj në këtë moment e po ndjek seancën plenare, kam tani në lidhje të drejtë për drejtë.
Fionat, përshëndes, çfarë tha ministra e shëndetësisë Albana Kuçiu në këtë interpelancë? Po, të përshëndes Kasandra, në fakt në seancën e ditës së sotme është parashikuar edhe interpelanca me ministren e shëndetësisë Albana Kuçiu, e cila është kërkuar nga deputeti Tritan Shehu. Sikurse ashtu edhe pritej, ka qenë në fakt një seancë e cila ka pasur debate gjatë momentit kur po fliste edhe ministra dhe ka pasur sigurisht edhe një lloj proteste nga ana e opozitës për shkak edhe të skandalit të ndodhur tek Spitali Onkologjik ku mjekët pra mohonin shërbimet për pacientët tek spitalit shtetëror për t'i kaluar shërbimet dhe për të përfituar për t'i marrë shuma monetare në spitalin privat. Në fakt, ka qenë opozita ajo e cila ka kërkuar edhe dërheqjen për shkak të kësaj situate. Megjithatë, ka qenë më pas zonja Kuçiu e cila ka argumentuar edhe në fjalën e saj se do të merren të gjitha masat në fakt për këtë situatë ndodhur. Në fakt është një skandal i cili është bërë publik vetëm 2 ditë më parë dhe për këtë ka pasur edhe reagime nga shoqëria civile. Kasandra, më tej seanca plenare duhet thënë se ka edhe zhvillime të tjera. Është një seancë e cila ka prodhuar debate ditën e sotme, ka qenë Gazmend Bardhi i cili në fjalën e tij ka kërkuar edhe ditën e djeshme pas mbledhjes së grupit të Partisë Demokratike interpelancë me kryeministrin Rama, por me votat e majorancës është rrëzuar. Çka ka shkaktuar edhe ditën e sotme debat në parlament. Po ashtu ka qenë edhe deputeti Aslan Dogjani i cili ka kërkuar një interpelancë me kryeministrin Rama për shkak të disa problemeve të evidentuara në zonat që deputetët mbulojnë, kjo pas edhe seancës të mbajtur pas javës së gjelbër ku janë evidentuar edhe problemet e deputetëve me zonat të cilat ata mbulojnë, por nuk është zhvilluar. Megjithatë, ditën e sotme është lexuar edhe kërkesa zyrtare e deputetit Tenkele Dalibeaj në këtë seancë për largimin zyrtarisht nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Pra, sikurse kemi njoftuar edhe në seancën e ditës së hënë ku ai e ka paraqitur zyrtarisht kërkesën pasi bëri publik përmes një statusi të gjatë qëndrimin e tij pasi vula dhe logo e Partisë Demokratike i kaluan Sali Berishës, ditën e sotme është zyrtarizuar dhe është lexuar nga kryetarja e kuvendit zonja Lindita Nikolla. E qartë, Fiona, falenderoj për të gjithë informacionin që përcolla. Vjojmë të shojmë të tjera zhvillime, shumica socialiste i rikthehet dashurisë dhe dakordësisë me Sali Berishën, komisioni mandateve thotë se ish-kryeministri mungon me arsye në seancë, duke quajtur arsye arrestimin e tij nga SPAK. Shfaqet entuziast Gazmend Bardhi, i cili lavdroi kryetaren socialistet kuvendit Lidita Nikolla, e cila vendosi, siç tha Bardhi, kundër dëshirës dhe presionit të njerëzve dhe medjave pranë qeverisë. Sali Berisha mungon në parlament prej 6 muajsh, por nuk do ta humb mandatin e deputetit. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, pa praninë e medjave këtë të mërkur, Lindita Nikolla argumentoi se mungesa e tij në seancat plenare në këtë periudhë kohore konsiderohet e arsyeshme përsa ko ai ndodhet me një masë siguri arrest shtëpie, kërkuar nga prokuroria e posaçme dhe vendosur nga gjykata e posaçme në të dy shkallët e gjykimit. Pas mbledhjes së grupit të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi komentoi vendimin. Sipas tij, Berisha ka qenë deputet aktiv, ndonëse në izolim. Kanë konstatuar që bëhet fjarë për një munges me arsye, madje deputetin mënyrë aktive ka kërkuar që tjetë prezent në seancat plenare. Dëshiroja ta thoja këtë informacion apo zhvidhim brënda konferences kryetarve me zë dhe figur, për t'i dhënë fund njëre për gjithmonë spekulimeve që kanë 6 muaj që sponsorizohen nga segmente brënda majorancës. Kjo nuk është vetëm çështje individuale e deputetit, është çështje e kuvendit të Shqipërisë, është çështje institucionit kuvendit të Shqipërisë për të krijuar të gjitha mundësit dhe aksesin e nevojshëm një deputeti që të ushtroj atë mandat përfajsues që qytetarët i kanë dhënë. Sali Berisha ka marrë pjesë për herë të fundit në seancën plenare të 21 dhjetorit të vitit të shkuar, kur kuvendi vendosi heqjen e imunitetit për t'i hapur rrugë vendosjes së tij në arrest shtëpie. Demokrati ndodhet në këtë masë sigurie që prej datës 30 dhjetor si një person në hetim për aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani.
Po ndiqni edicionin e mesditës Vijoj me lajmet, kryeministri Rama fton sërish Partinë Demokratike që të bëhet pjesë e komisionit posaçëm parlamentar antikorrupsion. Ky komision, ku opozita ka refuzuar që të zërë 5 vendet e saj, dominoi fjalën e kryes socialistit në mbledhjen e grupit të tij parlamentar. Mirë, do të kemi mundësi që të ndjekim materialin e përgatitur ku kryeministri Edi Rama ka ftuar sërish Partinë Demokratike që të bëhet pjesë e komisionit posaçëm parlamentar antikorrupsion. Shqipëria do të vijojë reformat për të përmbushur kushtet për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste, kryeministri Rama njoftoi se ky proces, i mbështetur nga ndërkombëtarët, do të certifikohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë 761 rekomandime të Komisionit Evropian. Dhe po të shikoni rekomandimet, ato ndahen në rekomandime për shtetin e së drejtës, ato ndahen, pastaj vazhdojnë në rekomandime për mirë qeverisjen, dhe pastaj ndahen në pjesë të tjera për kriterin ekonomik, tregun e brendshëm, agjendën e gjelbër e kështu me radhë. Megjithatë nuk munguan as komentet e kryes socialistit për opozitën, e cila ka bojkotuar komisionin Xhafaj që në nisje, pavarësisht thirrjes për bashkim. I ka të gjithë komponentët në dispozicion për sa i takon përfaqësimit ndërkombëtar. Por është një ushtrim që do ishte shumë mirë të kishte edhe ata që nuk janë pjesë e kësaj skuadre kombëtare, sepse janë në opozitë. Nuk janë sot. Nuk paraqiten. Ndërkohë që komisioni i posaçëm është ngritur për të qenë një hapësirë jashtë perimetrit të luftës parlamentare, qoftë kjo luftë në sallën e seancave, qoftë kjo luftë në sallat e komisioneve. Kreu i qeverisë theksoi në këtë mbledhje rolin e Kuvendit të Shqipërisë si një institucion mbikëqyrës ndaj këtij procesi, për të cilin duhet të ketë bashkëpunim me strukturat e tjera që janë të përfshira në punën e Komisionit Antikorrupsion. Ky fakt tregon se sa i rëndësishëm është roli ynë dhe patjetër sa e domosdoshme është që kjo punë të bëhet duke pasur në kuvendin e Shqipërisë një sy që është sot Komisioni i Posaçëm. Nesër çfarë do qoftë që Komisioni i Posaçëm mund të propozojë, i cili me fuqinë që ka kuvendi, që është fuqia supreme e këtij vendi, të mund të shohë dhe të ndjek këtë proces. Ngritja për Komisionin e Posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin u njoftuan në muajin maj dhe u miratuan në kuvend vetëm me votat e majorancës. Opozita ka bojkotuar dy mbledhjet e para të këtij komisioni, ndonse ndërkombëtarët kanë bërë thirrje për gjithë përfshirje politike. Mirë, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Ermal Via. Gjykata ka vendosur për masat e sigurisë ndaj mjekëve të onkologjikut. Ermal? Po, Kasandra, sa po është shpallur dhe vendimi, ku gjykata ka lënë në fuqi masat edhe në mungesë, duke caktuar kështu dy masa aresti shtëpiak për mjekun Edmond Gashi dhe për një person tjetër, Florian Marku, farmacistin, dhe gjithashtu ka lënë në fuqi masat e sigurisë detyrim paraqitje për 5 mjekët e tjerë. Edhe si kundër ndodhi në fillim, ku në nisje të seancës Alketa Pera apo Alketa Yüzdeiri, një mjekë onkologjiste, fillimisht ka dhënë deklaratë për mediat, edhe pas përfundimit të seancës ajo sërish është shprehur dhe ka dhënë një deklaratë teksa ka pretenduar se është e pafashme dhe nuk ka kryer asnjë shkelje në lidhje me gjithë çfarë ka ndodhur, ndërsa sa i takon përgjimeve të prokurorisë apo bisedave të zbardhura ka pretenduar se nuk është ajo Alketa e cila diskutohet apo flitet, por janë të paktën edhe dy mjekë
apo dhe personat tjerë të cilët shfaqen në këto përgjime dhe pikërisht nuk është ajo. E nga ana tjetër, ka folur dhe një nga farmacistët, i cili ka patur pretendime se nuk ka patur njohje me asnjë nga personat të cilët ndaj të cilëve janë lëshuar masa sigurie, siç kundër kanë qenë edhe mjekët, nuk orientonte apo nuk bashkëpunonte në asnjë moment me këta persona për të bërë shitjen, po themi, të medikamenteve të cilat pacientët duhet i siguronin në ambientet e spitalit shtetëror. Si kundër e përmënda, gjykata në fund ka lënë në fuqi masat e sigurisë, dërsa mjekët e tjerë, si kundër ka qenë dhe mjeku Edmond Gashi, kemi mësuar se është larguar nga një derë tjetër e gjykatës, nuk ka preferuar më që tjetë në hyrjen kryesore të gjykatës penale të krye qytetit atje ku edhe numri gazetarve ka qenë i madh, pra duke u shmangur kështu deklaratave të gazetarve apo dhe pyetjeve tona. E qartë, Ermal, unë falenderoj për gjithë informacionet që përcolle. Ne kështu kemi mbritur në fund të edicionit mesditës të tjera zhvillime. Mund t'i ndiqni duke klikuar në web faqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë ndajmë këtu.